Specialistët e seksionit për hetimin e trafiqeve të paligjshme bazuar në informacionet e siguruara nga inteligjenca policore, goditën një tjetër rast veprimtarisë kriminale të prostitucionit në Durrës. Për këtë rast, u referuan materialet në prokurori, ku nisën procedimet në gjendje të lirë për shtetasit me inicialet, RG, 20 vjeç, banues në Durrës, si dhe për shtetasit me inicialet, NB, 56 vjeç, TS, 28 vjeçe, dhe AP, 36 vjeçe, me shtetësi amerikane dhe bieloruse. Shtetasit u kapën në ambjetet e një pallati në lagje me numër 4, teksa shfrytëzonin për prostitucion ose ushtronin këtë veprimtari kriminale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.